protest. Në mes të asoj edhe kësoj s'ko. Që po thot, do të Albin Kurti marrë neve me na kriju një parti politike dhe me na mbrojt pili së sërë. Jo, nuk pa me me kriju parti politike. Një farë mënyrë. Mbështetet, mbështetet. Një farë mënyrë. Mbështetet për jetese dhe politikë të realiste. Po mësosh pak si kërkesa. Po mësosh pak si herët kërkesa. Po jo më ti jo obliguash me imbojt që të të realisht. Së shumë, pse shumë. Shteti e kërkon ka nevojë më shumë se shteti i shteti i obligon me bërë çështje jo si shumë që s'ban. Po sa shteti zoti kosh. E pa arritshme. Sipas kushtetutës së Republikës së Kosovës, secili qytetar i Republikës është i barabartë para ligjit. Po po. Dhe para shtetit që po tani shumë shteti, shikoj. Nuk e po ta në atë kontekst. Shteti është shumë shteti një kompleks institucion është para jo rrome nga njerëzit. Ata njerëz kanë përgatësi caktume partijore. Ata njerëz kanë ideologji caktume. Ata njerëz domthonë kanë besime caktume. Problemi është që ke shku me një proces pak i ju kushte, solide. S'po thamë supersticioze, arin me i qu me limuzina me votu. Po kushte minimale ti s'ju ke kërku. A din që i kontonjera kanë qitë në përmale ku e kum thonë një herë që veçarusha cilën asajde. E jo në shkollat zyrtare që KCZ-ja i ka zgjedhë si qendra votimi në Republikën e Kosovës. Ju e dini që në thellësi të katër komunave me shumicë serbe në veri nuk ka pas fare vend votime. Ju e dini saktit punë. Nuk, punë nuk pe... A diko është esenca këtë problemit. Na po folim, po konstatojmë gjendje që është në veri. Ato nuk ka nevojë me na konstatu Albin Kurti as qeveri, as qeveri të kalume. Ideja është pse ekziston qeveria Kosovës, pik. Pse ekziston Çollak? Pse ekziston Çollak? Demokratike. Pse ekziston Çollak? Pse Çollak? Pse është pyetja, domethënë? Po pse Çollak? Tash të kallëzoj. Nuk është detyrë e qeverisë me shku atje me bë tollëvi atje ose on s'po tham as mi luftu kriminal. Po. Çuçi ka luftu qeveritë të tjera, po. Jo, bre, tash hallat u dalim. Ai ka detyrë. Sa i kritikuan ata, domethënë ta garantoj. Ta garantoj ti s'ke lexu. Po ka rënë se për nuk e kam për ty, pse për personalizëm. Po, bën ta përfundoj. Se ngova një orë. Shtrohet pyetja, çka ki bë 3 vjet si qeveri? Po, se ki thon, nuk ka rënë dhe legj atje, ka kriminal, nuk i nevojë më na i thon neve. Po i qeveri, o kryeminister. 16 tru kriminalet mshelu na. Katër bazat inekzistente me para të policisë së Kosovës. Organizimi zgjedhjeve dhe ofrimi mundësive me asa është reale. Po ti do. Se si aty kur thotë drejtori i shkollës, mo sta jap shkollën se u mbrojnë tani mu këta tradoqishit. Ja dhe mu me dro, se ka atë mundësi, me luftu Beogradin, nëse do me luftu Beogradin, për me serve të veriut, nuk e bëndat. Pse se bëndat? Se ti të mënua tje më kalzu autoritet, e kishë për mes kësoj forme, për liftoj vëqishën në Bruxelles, nuk mund është me bo. Qka ka bo Albin Kurti? Hajde se mune këta për kontrolën Beogradi, mune për shuj listën si e për nuk mund është. Se ti si qeveri, edhe qeveri të kalume, nuk kanë bo kur gjë, se kanë kuptu që ja pjesë mundët mu integru. E edhe tash, Albin Kurti ka zhjet një formë tjetër, ka thonë, okej, okay, mune luftoj Beogradin për mes veriut, nuk mund është. Nuk mund është as ta kryetar mjemi përnu, as tjertë nëse shkojmë zjedhe, sepse ti kim ullë më bo marrëveshje. Nuk është veri juve që është ligjore edhe kushtetuese, po është problem politik. Tash, aj nëse i dheza e punë të vazhdan, po shka boni Albin Kurti dhe më thonë. Po qëfar zgjidhi me punën e zgjidhjeve të një? Po që kushtem të janë, nuk është një, kjo është narrativ, është një tërsi, nuk mund është më thonë që kjo edhe u kryshë. Nuk është shkputur. Po, çka ka ndodhur? I ke marrë disa vendime, edhe ke thënë që unë jam shteti, unë atje shtrisë sovranitet të këshire populli dashës, sa i fort jam unë. Ku je sot? Çka ki më bën me këta kryetar? Je dhe më thënë, nuk i atje anarki e ki, nuk i as institucione që të funksionojnë, ta gjithë ditën shkojnë atje ta qesin flamurin. Këto nuk do të me kuptu që na jemi, jo, që na jemi kundra integrimit e kundra i shtetit, se jo, kur pe kritikojmë qeverina, pa dalim që qërë na nonën e serve, edhe pa dalim kundra i qeverit. Jo, detyra e qeverisë është edhe atë pjesë me integru. Albin Kurti ka pasur shumë programin e mirë. Ka thonë unë do zhvilloj dialog brendshëm. Nuk bisedoj me Vučićin. Çka ka ndodhur? Ka ndodhur edhe kundërta. Për këtë arsye shtrohet pyetja, pse e kemi një qeveri? Nëse nuk ka arrit kurgjë më bë, se nëse Vučići ti kontrollon krejt. Çka ke bë ti? Bilenia 10% mi kontrollu. Ti s'ke bë kurgjë. Po s'po tham çata tjetër kanë bë më mirë. Në asnjë variant si jam nistoj. Po ti çka ke bë që 2 vjet të gjys? Kurgjë.
Asni serb s'u ka përgjigjë më dalë. Ja, ja, shumë sa ata atje për 20. Katër komuna. Se kaç për 2 vjet e gjysmë më shumë se 20 vjet ata atje? Po, dashur. Po. Ta në është vërtet kjo, shala se më herët, shala pa du pajtuna me blerim gashit, unë jam shumë kureshtar të adi. Jo, pa ta kanë mojë pjesë një institucionë, o gashit. Jam shumë kureshtar të adi se cilës mos pajtuna. Qatë institucionë, fete ka po të marë pjesë. Pa këtë institucionë dhe shtetit të pena. Qërë të 24 orë. Po i ke posë deputet o pena. Pjesë rështë su pajtuva me to, sepse përgjesë për veri unë është dhe bashkësia ndërkomtare, pëse e ka ndalu në emër të stabilokraci, se ka në kurë sundimit ligjit të dhe... Edhe sekur, edhe zhvillim të ekonomik. Kurti ma shumë ti e ka destabilizuar se sekur? Ma shumë se gjithë tjerat, ndokët edhe, edhe në atë kohë e zotri Rahmetli Bajra.